Ne, çka, ishkon puna perdeve të syve më kalzej drita një ditë? Ah, po, bre, mirë, çka u konë? Po, një kohë nuk shisha mirë me këtë sy. Me përmena, ta djemë. Edhe, filloj natën, si dhe mos më më shirë me në të shtoshtë, ku gjësë më dhimke, shkova të doktor Naseri, se e njafë, shumë për para, s'kum pasë punë e punë me në to, po, tjetër kush. Thash doktor që shkova, edhe thash, ta duhet me ta hek përdën. Sinit, po? Ani thash, kur po vijë në spital? Jo, tha në spital s'ki me ardhë, po thash ku, të kubati. Thash të kubati nuk shkoj, se unë e di që atje duhet mu pagu. Shtrej. Thash veç në spital, tha ti, më su përzi, tha, për e më tëmë kjena me tirë. Kalaj për ty njëzë. Shkova. Ja pagun Mahmut. Kush? Mahmut e radi. Po ka para, e sa dush. Po më eraj, dasë, pa ve, një fmi që i bëtë shunet, a i pak nuk se letë. Dile kom ni. Kom ni. Shuret i Mahmutit i thoni, shodha dhe njëherë du të mi bëtë se si kanë bëtë mirë shunet. Që me morë rapetë, sa ka tuna të vëllë. Po nëshë, shkove atë, je? Shkove atë. Edhe mirë, ka le operacioni, ja s'kum një gjo, e që me dhe sërë. Edhe erda në shpit dhe pika, jo, një ore, jo, dy ore, këto, në këni erdë nësë javlaut në ndihmaj, dhe në një mdhetë, masim e shkujti njësë, shka duhet. Në në qësë kërë qova, mi lasit, të sho vetën për shyre. Thash, kejtë rruda ti pashën fëtyrë, se kështu si këtë bajit. Aj, kështu për me. Shkove të atje. Përse ta njërzit po pëthojnë rrugë, sa mirë po dukësh. Tënë me perda? Se gjinapi i vjenë. Po, jo ma shkojnë me perda. Jo, me perda, jo, po. Jo, më nesh mirë bëllë për shojmë që. Jo. Kër shkova mas 5 dizi këtë tjetërin, hajde, thash, jo, zume ma po këto, thash, vishë me këtu jetë perdën të ebe, pse? Me ta këthuj. Jo, thash, se i mos vetë beter për dukësha. Thash, i lute me ma këtu, nese. Ata kanë qenë shumë të mirë, edhe janë mjek të mirë. Ordinancja kubatit, edhe shpëtova, edhe këtë synën e bona, edhe mësova të shpasyrish, ashtu që shkëm. Tash përshë gjithë shka. Jo, me gjithë shka, po tash kjo tha një dytë pa pushkë, në unë për dalë. Tha pushkë dhe du të qetë në shenjë, qasë mirë përshë.